Përshëndetje, mirë se erdhët në episodin e ri të Llafe të Lira. Sot jemi te shoqata Psikeja në Mosgaboj. Ë, uh, do të them gjendemi në Kërçov me Ilirin, me një person që e kemi shumë të dashur, që e njehim prej shumë moti, që është arsye për shumë sende të zhvillimit tonë, por do të përmesim, do të them, një hyrje e shkurtër. Do fjalë për Valdeta Adili, Vala Adili. Ë, uh, është psikologa, është psikoterapiste. Edhe vala nuk e di më shumë se mund të fol shumë. <laughs> më të, <laughs> të pa. Anti. Edhe sot jemi këtu të bisedojmë për tema shumë interesante që janë shumë aktuale, Valla është person për të cilin shumë mund të mësohet. Dhe ne kemi filluar me Kërçovën tash, kemi filluar këto podcastet on the move ti bëjmë këtë për arsye është njëherë bëjmë bëj sa randën një podcast A, në Kërçov tash me Valën. Kemi plan shumë ide njere... interesantë, Po. Vetë mendova ku do jetë next, çka ka e... interesant e tjetër. Po shkon këtu çoft ku trokitni. Po kam frikë se e, do na do na harxojnë ato vendet interesante për ti pa, si mendon ti? A ka potencial kërçova ja të filloj me pyetjen e parë kështu? Ka, ka biles këto ditë kanë qenë kam qenë duke duke e pa këtë pjesë kur flas me dikë që nuk është për kërçove se kur më jepet ndonjë material ta shoh pikturë, ose poezi ose nuk e di këngë. Edhe ka diçka që më kujtohet, edhe unë ndaj me të qirit edhe përfundon ti të, të prekërcove. Mm -hmm. Ëh. Do të shkruaj kam os duke mi lokalist tani, më kupton. Ja shtem tjetër, po mund të kombinoj. Mun Tash me podcastin e dytë të kërcov do fillojnë këta muhabete pa, pa lokalist Allah fetlira. <laughs> jo, po. Mund të kombinoni. kombinoni. Harrohen pak pas pastaj prapë. Sigurisht. Sigurisht. Voilà, a të uh, njohin njerëzit ty më shumë si Valdete si thrasin se unë realisht fillim kur jemi taku në gjimnaz, me që Vale është psikologe e gjimnazit të Kërqovës. Mm -hmm. Uh, gjithë Vala, Vala, Vala. Unë kur kam marrëve që emri plotë i ty është Valdete, unë <laughs> jam abit duke kam ditë si të njofi njëzit më shumë. Si Vala vo si Valdete. E, i, i shumë në temë, unë jam me këtë temë në emri tim aktivisht këtë dujafë. Vala, Vala më kanë thënë shumica, Vala më kanë thënë për herë, që ditërisht babim e ka e ka nisë ndështë taj pari këtë vala, edhe pse o më më ka bë pështypje si kënda ka ti njëri i rept, edhe rralë është për gdhelur, për mu ja ka rujt një, një jemën të shkurë të dashur, po e dini atë zakonisht e bëjmë një ushtrim kër punë me kërëqin e kuq, origina e emrit, edhe gjithmonë e kam folë emrin tim valdete, pri, nga është inspiru babime dhe më ka të regu që të shkru një vë e abetares, në konë kur kam lindunon, shumë kohë për para, ka pas një tekst, vini re, vini re, Valdeqia dhe Veronika ka nga Edhe unë për herë thosha, po Veronika në dështash, dështë të, të, ma, të ma emrin. E, po Vala, si fmi kam pas frikë, mos më thirin dete. ajo ajo më kështë të njështë. Po më është aktivizu së fund më kjo, edhe kam pa që dete është maj më se Vala, me në ti. Deti është se ajo poezia e rumit Ti je një pikë e oqeanit, si ishte ajo? Një e keni dhe gjune. Po, është edhe naimi thot, në detë të madhe të gjërë, gjdo valë që ta shekë syri, aty është detë i tërë, për valët mirë këqyri. Mm. <laughs> Kështu që... <laughs> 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 Kështu që... Kështu Kështu që... valëm një finë gjithë, jem gachme edhe për deti, <laughs> edhe për deti të ndryshë. Edhe për deti, po në shkollë ka ndonjëherë ka ka provokuar pak problem kjo se duhet ta ruaj pozicionin tim, mos ta lej fëmijë të mos rrin me me mend shkurtër. Mendoj që kjo ka hap pak hapësirë më të më të sigurt midis meje dhe nxënësve dhe punës që un bëj, që realisht të më të më drejtohen. Me që jemi tek punët që bën njerë të të pyes si ka kalu kjo periud dhe ke qenë shumë engarkuar si po shkojnë aktivitetet me që e di që vazhdimisht po me, vazhdimisht me edhe shme di shka që, që si po shkojnë gjërat gjërat shkojnë mirë këtë vitin e fundit për parësi ka pas projektet e rasmus, ka tjenë diçka ere për shkollën tonë dhe disi jam, jam më fokusur të ajo. Ishte komplet për vojere, mënyra se si zgjit një mëndzansit, ku uhtoj, si uhtoj, qëfar kërkoj prej neshë si koordinator, edhe them që i pjesa klubit letrar, dramës, artistikë ka lujdi si në prapavi, bëm një pauzë vogël për ka ditë mbrëmje në anglize dhe kishte një reportazh të bukur për atë mbrëmje në natën e vitit të ri. Ëh dhe tani jemi kthyer prap, sepse e dini si është kalendari i, i shkollës, domethënë nisim në shtator, patronatin kemi të parin, pastaj bëjmë një shfaqje gjithmonë që ta justifikojmë vajtjen tonë panajir të librit, kështu që bëjmë i gati të kemi një shfaqje fillimisht, pas shfaqjes shkojmë për panajir e dhe ditët portokalli ti shënojmë, këto janë deri për vitin e ri, aktivitetet e shkolla. Ditët portokalli? Ëh, uh, uh, ditët për sensibilizimin e dhunës në familje, e dhunës kus grave. Kështë që janë ato evente të vogla që organizojmë, do të thënë, shum, janë shumë, nuk kanë në mikrofon, kuptam, janë grupe ku ulemi, lexojnë se nxansi që kanë shkruar diçka. E kemi nis për gatitjet, do të thënë deri për vitin vitrik të kemi. Ok, nice. Do të thonë agjendë të gjeshur megjithatë, aktivitete. Agjenda e gjeshur ajo është puna ime, do të thonë në, në orarin e punës time, nxansit vazhdoj me standard midis ndryrimeve që mos mungohet orën orë <laughs> e fundit, mos mungohet orën e parë dhe disi jetë. Edhe ne kemi qenë pjesë e klubit letrar. Unë edhe Elira, dhe jemi shumë krenar për këtë pjesë të Taj, dhe i se kaluar. Dhin që kom kolegi një nëzën, se për të klasa jo të, të nuk më besojnë që është, kom shpejt ka shko koha. Si? Zizja është punon me nejë. A, po. Sa më kurim barave shkollën, më duke pa. si kur akoma prova kemi me kafe. Po, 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 po. Realisht, uh, aktivitetet e klubit letrar kanë qenë, qenë shumë këshu i opening për mu, po besoj mm -hmm. për gjithë që kanë marrë pjesë ati, edhe ndoshta eksperiencat më të bukurat të gjithë periudës e gjimnazit. Kështë që, uh, nuk e di si janë këto breza të rinj se kur kalon një rrugë disa breza kur vin trin pastaj është gjithmonë është ajo tendenca e din që po këto breza të rinj <laughs> a janë mira a si janë mire, din në sy ta. të tan megjithatë ë realisht unë e shoh punën që ka bë klubi letrar tek ne të shoqëria jon të miqtë e miqë që kemi qenë atje edhe imagjinoj se si mund të jetë edhe për këtë tash sa eksperiencë e bukur mund të jetë Uh, së so shpeti me erdi feedbacku i njëjtë si më vinte me ju e një profesor i kishte thënë nxënësi, "Ama ti mundesh fizik më shumë mësoj, le pa ata dramat." A thash, "Jemi të bëhet një." Do të thonë, "Jemi të arritë qëllimin nëse vjen të. Nuk është si duket, nuk më qoftë se rrim në vendin ku është safe, atë kemi mbrikur gjë, do të thonë. Kemi shko pak më pak më poshtë, që ai feedbacku më ishte shumë i rëndësishëm. Edhe më bëni jemi se jemi të prek diçka e cila nuk janë gjithë gati ta prekin. Po, është fakt se ëh Sidomos në një qytet të vogël si Kërçova, që sa do kudo për shembull ka më pak punësi për aktivitete rinore se sa uh, themi qytetet më të mëdha si Shkupi, kryo qytete të tjera, uh, kjo besoj ka qenë diçka që i ka munguar shumë këto aktivitetet për gjimnazistët në mënyrë që ato të mund ta mbushin pak ditën e tyre me aktivitete krijuese. Sepse në sytë e mi, mënyra se si e kam parë un klubin letrar, ka qenë mbi të gjitha ka qenë një zonë ku uh, përmes dramave, për mes mbrëmjeve poetike, për aktiviteteve ndryshme, kemi, um, kemi shprej një anë tonën kryuese. Që është shumë e rëndësishme për atë periudën e gjimna atë kur ti po, e tenton të në tonë të njohë është vetën gjithë asaj periudën. Edhe, um, po mendoja edhe një, një periudë, po mendoja Edhe Sa? që unë kam bëpun në tim, a pas unë e kam të mm. shkryuar në plan programin tim, se qëfar bëjë unë si psikologu shkollës është të përkra këtë të rritje ton kemi të edhe edhe artistikisht do të thon të nxitur të motivuar edhe prap jemi uh, shumë brenda asaj që shkolla pret prej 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 uh, stafit Uh, po pëqëmërit e tu për ne si kanë qenë, për klubin për <laughs> e tramë për njësi, ki qenë e knaqën me ne, apo të kemi lovë pak <laughs> të një? me me, me pjesën tu, ka tjenë, sh, kom tjenë shumë, mi, ka, ka pas një, një pjesë kur kemi përgaditur uh, Mm. Edhe unë nuk jam gati ta shofat atë të, të kthej shpinën ta shoh <laughs> si kemi qien. Ë, do thënë ai grupi ishte shumë i i vështirë ndoshta edhe tema ishte vështirë ndoshta grupi ishte shumë i madh edhe më kam bërë si një si një hije, si një gajle kur mm. vetëm klubi letrar sa më që ndoshta ajo periudha ka qenë pak ma erët më e errët për mua se disi kam qenë për nxënësit, kam qenë pak më e rrept. Mm. Po grupi ishte shumë i madh edhe se di, më e ndjenjë sikur më na na ik a vetë të themi pra pa perdeve ja. jo ju për e, tani ku më pyetë më, më shkoj në kur Antigona e shkallët për jashtë atë te mm, ja te muzeu si për edhe vazhdon në njëta gjë gjithë në një moment në gjithmonë provat i nxjerrim për jashtë mm. Edhe shumë e bukur. Na zën vjeshta në këtë pjesë. Ja tani kjo çfarë bëjmë gati? Kam një dramë të re të përgatisim me nxënësit komedi. Ma në fund komedi. Nuk e di pse ka zgjat, është dashur komedis vit deri te deri te te klubi juan. Edhe nxënësit e, e kanë mësuar tekstin. Aty aty nga fundi jan, edhe presim ta kemë mësuar komplet. Shisë emocionohesht. Zonë, <laughs> më më zonë. <laughs> është një një shfaqje shumë interesante, një dinamik midis burrit dhe gruas, edhe është gjithkohë shumë e gjallë, hidh e prit, asnjë nis ka drejt, të dy kanë drejt. Mm. Shumë bukur. Po, desha të të pyes se ne kemi qart, e kemi të qartë ë uh, poshtë se çfarë fituam ne për klubit letrar. Gjithë po do të kisha py të pyet ty si e shih, çfarë mendon ti pse është i rëndë kështu? Çfarë fituam ne për këtë aty procesi? që i që kontribuën në zhvillimin e jo nëse? Me, Mendoj se ishte një le koncentrimi në diqka. A shumë e rëndësishme në atë moshtë, kemi diqka ku do ndalim, i ta shofim ma gjatë. Uh, për para kur isha më shumë e orientu me ka pjesa e hullum të use, kur nisa si psikologi e shkollet punoj edhe, edhe vet isha një proces ku bëja punime seminarike. Edhe kam punu një temë për vetbesimin, mendoj ato fakte i kemi mësua dia shkollimit tim po atëherë shumë shumë e preka afër ë dhe nga mund të them më shumë se 100 nxënës që e plotësonat atë pyetësor vetëm 8 nxënës kishin vetbesim të lart hmm. ishte shumë shumë indikatori mirë i imi për të dhënë rrugë që në çfarë mënyre ne mund të arrisim të ndjejnë të mirë për veten Mm -hmm. Çfarë mënyre mund t'i bëjmë tanzanës të ndjehen për diçka? Mi, si mund t'i forcojmë tanzanës që të ndjehen mirë kur dalin në rast e fundja se prapë në funksion të të mësimit e gjitha kjo. E tani kur folmë kujtohet një tanzanës që ka qenë pjesë e, e edhe kur i kishim ato raundet e fundit ta se çfarë kanë fituar se tha tani s'kam turp ta them mësimin për para 35 tanzanëve. Edhe se kam luajtur një rol të vogël në publik. Sem që Ai ishte një informacion shumë i mirë. Gjithmonë është e tillë, pa marr parasysh çfarë kohe mund të bëj ai test për vetbesimin, është një moshë që ashtu dhe duhet, jet. mm -hmm. duhet, jet, uh, duhet dobet, të jetë. Duhet të jetë do të jemi dobët, ja lejojm vetes të jemi dobët edhe dobësia jon të na çoj dikon ku mund të kapemi edhe të rritemi. Mhm. Mm ehm um, ideja e klipit letrar, do të nuk ishte një moment që do jetë kjo edhe kjo është zgjidhja, nga pak filloi. Unë mendoj që me, ndër, me në nxënësit e ndërtuam bashkë këtë ide. Ë dhe un vetëm po i përgjigjesha asaj me çfarë vinin nxënësit. Në qoftë se fillimisht ishte të shënojmë vetëm një ditë, patronatin ose 7 marsin, në ndërkohë u rrit ajo të jetë diçka pak më e qëndrueshme dhe të kemi një them, një program i cili kurs ka qenë si i shkruar këy muaj mm -hmm. atë muaj, mm -hmm. po e ndjek një kalendar faktikisht, pa, sepse është era aktivitetet e shkollës. Edhe nxënësit e, e dhe në kërkojnë vetë. E, e mira është që imazhi ose provoja klubi letrar me motra, me vlezë, me kushërinj, me dikush që ka qenë thjesht publik, edhe nxënësit vinë me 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 ide se është ekziston një hapësirë e tillë dhe më e kërkojnë. Mm -hmm. Edhe për njëri tjetrin një një për shembull, ti son them, ok, do bëjmë këtë shfaqjen kam një komedi dhe ata e kanë pak a shumë iden se ti themi ati, ti si do e bëndë, dhe këtë në e, ndimojnë edhe në atë procesin e, e, e rekrutimit. Dalimi më i masë, dhe me thani qëfar kam vënë reon, prej kur kam njështë të punoj me aktivitetet, dhe da një se për para, për para, mua më dujt i bindë kjo gjevlen, lusë, për indri se kje gjëvlen, edhe në familje t'i lus për shembull ka pas momente kur dashkëm dikun t'japim shfatje përpara ka pas një element të tillë është dashum ti bind uh, prindrit se kjo gjë vlen. Ti lus, në fakt. Mm -hmm. Do njëri dhe on garanci se do jem me ata, se do shkoj, kam shkollë dhe kam të me një nxënës për shembull deri diku. Ë uh, tani është ajo që thon prindrit, prindit më thon veja, mundet të uh, vi vajza djali ti jet pjesë e kryqit të e klubit letrar uh, thjesht e kërkojnë e, e duan është një ndryshim shumë i madh mm -hmm. në shof shumë të madh këtë për asaj çfar me çfarë përballesh në fillim dhe me çfarë përballem tani. Për këtë pjesë vesh do të kisha dash çto se tash kur më kujtohet <coughs> periudha e shkollës mesme për dallim prej shumë arsimtarëve mendoj se qasja jote ndaj nesh ishte shumë më më afirmative. Edhe mendoj se ajo kur e lidh me këtë temën e vetbesimit ka shumë të bëj. Se mendoj se në atë periudhë, siç e din edhe <coughs> ti, domethënë adoleshenca edhe kret ka shumë konfuzion, ka shumë nuk zën vend dhe realisht nuk din ku ta gjesh vendin e jot. Mendoj se shumë bështetje na ke dhënë. So. Më falem dhe rritë, më ti më bëjt që e fike që e njoftë të të unë edhe kur dhe e për arsimtarët tjerë më vjen keqë në njërë pëse arsimtarët e din këtë temë dhe nuk kanë gudzimin të ndjekin. Gjithë po në shta se e, ne e aty për ti mësonë, zanë, si të këtanë nuk është që janë të ndjeshëm arsimtarët për të temë, se s'kanë empati, thjeshtë presin dikush <gjën> të unë jo të thotë, lirisht bujeni, unë s'pres mo, e, e marrë vetë ajo qëfar me ndoj më takone dhe kisha në konform me atë qëfar është punë i mja. E, kishte një konferencë për këtë verës edhe dhe përta sa e mundëson arsimtari këtë rritje edukimin. Dhe prapë të, të kjo pika imi, dhe nuk është e mundur arsimtarët, mos ta ken atë pjesën të vetja. Në të empati, nuk shë thonë, ose si, si nuk, të... Nuk, nuk e lejojnë të funksionojnë për mes asaj në shkollë. Përveç për shemë në kujdesar klasave që disi pritët kujdeset për fëmijët, arsimtarët që si kur s'ka pëse të bojnë. Në ba kësish... distancë, më duket pak si... Ma, ma shumë një më në rëndësi distancës, se sa... Se sa uh, uh mbështetjes me takt. E po unë besoj se këtu është se unë dhe shoh si si art këtë gjë, din, kur mënyrën se si arrin një arsimtar të marrë, ë, uh, të krijojë ato raportet me nxënësit, se deri diku nuk do të arrish në një pikë ku me nxënësit ë, uh, themi nxënësit dihet sikur janë mund ta drejtojnë orën për shemb, ka pasur shumë raste ku ora mësimi shkon kot, për shkak se nuk mund arsimtari ta majë në kontroll klasën e din. Dhe nga ana tjetër, ë, uh, nuk do në tjesh shumë shumë i rep që tjesh i keq, i e gërët, cilësh në më të keq e me në zënësit. Pak të nuk shumë ka e kam e edhe më duke cikur është një, një loj um, uh, arti, fix art, du të dish edhe në dishka që du të vazhdimisht të ushtë trojnë. Po, kjo është një dhe me mazën pedagogi, a lindë në susa bëhesh. Si me ti? Po, është, me në është një dilema aktive kjo tani un a kam linta jam bëm mësuesi di un vipi un jam vajz mësuesi mbes mësuesi a jam boa kam lind ku <laughs> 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 ka fillu nuk e di po na erdhi një mysafir le tule tuna ose le tule te karrige këtu kujdes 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 Uh, un, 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 të shtoj diçka që uh, lidhet me atë që folëm tash, ë uh, mund të shkaj që më kanë lënë përshtypje gjithmonë kur kam reflektuar mbi eksperiencën te klubi letrar, ka qenë se shumë uh, uh e lidhur me këtë me këtë që thotë që ke qenë afirmative shumë shumë mm -hmm. për krase. Edhe un për herë kur e imagjinoj klubin letrar, e kujtoj si një safe space. Si një ambient ku njerëz nxënës, adoleshentë me personalitete të ndryshme, me mentalitete të ndryshme, me nevoja të ndryshme etj etj blidhen në një grup edhe gjejnë diçka të përbashkët që i bashkon, që të bashkpunojnë, që të bisedojnë me njëri tjetrin. Për shembull, ë uh, shoqëria ime më e ngushtë aty ka lulëzuar për mm. <gjit> të klubi <gjit tjepa> letrar. Edhe Do edhe kjo është një rezultat i bën Po, lavë të lira është rezultat. Në është a indirekt një klubit letrar. Këshu që edhe, mu shumë më kalon për shtypje kjo, sigurisht besoj edhe, jo besoj po, me sigurisht edhe profesioni që të ka që që të kesh një loj qasje më, të till në krijimin e klubit letrar. Por a ka qenë ty tash unë nuk e di cilat thë, cila ka qenë gjenerata kur e fillove klubin letrar. Ka ajo ka qenë gjenerata një para para nesh, Apo ka pas diçka? Mendoj që me, u bë pak më më serioze kur fillon punim Hamletin me Sarandën me mm. me Blerinën. Ajo ka qenë kështu. Mendoj dhe që ishte domethënë në rekrutimin e nxënësve më i madh shfaqja ishte më e madhe, madh, më ma shumë nxënës duhet merrin pjesë transformimet ishin më të mëdha. Mm. Na duheshin diem që ti nuk i gjeni na duesh, kishim më shumë vajza i bënim diem, Web japim rolet. Uh, uh, mendoj at, atëherë dhe atëherë bëmë edhe grupin në Facebook. Mendoj se pra tërë mund të thuaj që ka një, një shënim hmm. oficial. Kanë qenë të fështira këto fillimet? E, a, i ke hy me një plan strategjik, themi të lubi letra? Pra generat nuk ishte shumë yeah. e të motivohen. Profesori Gjus, profesor Selman, ishte shumë vështetje mirë. ata veç donin të gjenë një hapsir ku do shfatjen në mënyrën si janë motivuar në, në lëndën e, e Gjus Shqipe. Unë thjeshu adhash hapsiren, apo motivimin e kishin, Klubi Letrana akoma e, e ofron këtë pjesën, për shembull mënyra kur u të lexojmë, do të thonë prap jepet jepet përparësia asaj se si un gjithmonë them ju mund të keni target grup uh, publikun edhe doni të impresiononi dikë. Klubi Letrar on e kam target grup këtë grupin këto. Edhe ne kur kemi ardhur në fund të një shfaqje akoma pa e dhënë shfaqjen ne kemi mbrit qëllimin tonë. Ajo ka qenë ideja që çfarë do bëj ky grup bashkë si të dalim në fund, domethënë na do na do të trukisim, na do të ketë 500 veta, do të ketë 10, do të ketë 15 emë, nuk është e rëndësishme. Uh, akoma punohet në në emocionin, në afërsinë që krijojnë pjesëtarët në mes për atë kohë sa zgjasin provat. Edhe uh, për shembull um, aty është pranimi më i madh, aty është rritja më e madhe se është ok si ta lexosh, domethënë uh, Uh, provojm pastaj ndrojm rolet si mund ta lexonte dikush tjetër, po edhe poezia, gjithmonë them, nuk e merr rolin ai që mund ta bëj dhe më mirë, po ai që e don më shumë. Mm -hmm. Edhe por ama klubi letrar ka një një pjekuri të tillë sa në xansi vetiu e, e ja jep dikujt që e bën më mirë. Në qoftë se qëllon për shkak ose dikush e bën më mirë, është pjekuria e, e grupi e grupit që thotë është më mirë ta bëj fjolla për shembull. Ëh, uh... jemi të hapur në drejtim, për shembull, ta dëgjojmë si, njërë, njërë si e lexon njëri, njëri si e lexon tjetri. E tani që e folim me gjithmen shumë pas ka marrë malli për këtë pjesë. <laughs> Shum ka marr malli i Erasmusi u kry dhe oficialisht tretë nishin nesër. Kështu që do përvesh duar, do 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 të naçi me një material të. Vu <laughs> <laughs> kujtohet be shumë më marr malli edhe mund disa herë për atë klubin e Trasa. Un jam tip që ndonjëherë ka pak nostalgji e këndshme, kështu një nostalgji e ngrohtë. Po ti e ke pa krye me temën me Kërçovën se hiqe para kohë. E vërtet, shumë e vërtet. E kam, e kam kapitull të hapur edhe sot eksa ditë kur vi. Ja, ti vjen vit i katërt. Mund ta bësh e më më kujtohet ato gjithë ato peripeci gjej veshi e gjej elemente skenike se në fund kur bë është e pastaj e din edhe e ishte një të mbush është e shpirë dini thë oh, yes ja të dollëm përse it's in a mystery apo ishte e, duke e pa mundur në pjesën matë malë të kohës e vërdet Tanë një herë në fundit isha të të tori rost në zansit e shënoan të tori rost shumë ishte shfaqja e bukur edhe nuk më rri edhe të publik. e jalla ku jam, e lë që nuk është si duhet. Të të. që më rafa. po ti rralli shfaqet shfaqë që i përja. Po, po. Po, po. Po, po. Po, i ndrave ka shumë një energji të bukur, shumë është mistik ky joni këtu. Palati i ndrave do i i kulturë, kulturë. i ndrave. Po palati i ndrave fik shumë e ka një atmosferë të bukur, sidomos para paskenë ku bëhemi gati ku. Edhe edhe menti, domethënë kaç vjet bëhet shfaqje, A be, në të një të atë vend dhe buhet zhurma, si se ka lëviz për shumë një rja. Bashke të deshë në të flamë. Në të një të atë janë, në botan, të një në, në të një vend, praptohen, në të një të atë uh, uh, hekura <laughs> përshkohen, edhe në të një të në zhurmë vim, <laughs> Edhe më kujtohet kur dilë që ti në për në publik aty sh <laughs> të shku aty në shqyti apo që aty në publik Kom që shumë e vetë me, vet me në fillim Po unë se e pash kjo në filloj të ndroj pri kur nisi se u bët tradit ma mm. edhe në fillim ishte ma pështir si që kalojnë si që vitet edhe dramat njerëzit filtroheshen ata që nuk ishë një realisht pa, për të palati pa, A besoj se fillon t'a respektojnë pak më shumë si iniciativë në atë aspektin që ta vlerësojnë, e din që okay. Mm. Se në fillim doshta se diçka e re, diçka e çuditshme etin edhe ai. Kam, e kam mendim timin në raport edhe me këtë. Herën e fundit, ë uh, për para sa kohë e dha më Pallati i Kulturës apo mendoj ta shohësh programin e Pallatit Kulturës në Kërçov, të vit, këtë vitin e fundit ka pas në çdo muaj diçka. Ti thotë që jetë banë ja në kryeqytet, me gjithmend. Edhe ka pas filma, edhe ishte filmi ë um, e, për mjaltin filmi Kosovës. Honey Land? Apo Hive, Hive. E zë u dha njerë, dhe më tanë, filmi të jetë i bukur. Unë, në dhe koqë e shif një filmi, kishë një fantazi se si me autobuza nise në i marë gratë për në përshpi në i bita shofim filmin. E në gjithë një, gjith një zitë qërë. E dhe thëmë, pak vetë e pa, në thëmë, dritori të thëmë, pa, a di dhe, dhe japim prap I din ata vetë sa i kanë limitet sa mund të shfaqet. Uh, edhe gjithë shkolla. Mm. Shkolla. -hmm. E tani, dikush që nuk është mësu me atmosferën e shkollës, mund të dukesh se dikush a, a pat nevojë, a kishte zhurmë, as kishte zhurmë. Nuk ka rëndësi na ka zhurmë ndonjëherë. Mm -hmm. Në qoftë se për shembull jepet një film edhe gjithë publiku në gjimnazi, edhe sikur mos ta ketë ndjek gjithë gjithë shfaqjen. Edhe sikur mos kenë marr shumë për asaj. Mm -hmm. Dhe njëherë në, ka momente që kuantiteti është i rëndësishëm. Mm. Në <të> ndështë atë thjeshtë edhe mësohen me atë idejnë që të shkojnë dikun ku ka një film, një jepet një film, ose jepet një teatër, jepet një dëna. Po, për, për shumë, kur është tema e rëndë, të reagimi nuk është për herë e qame. Një jetë zhurn, një jetë në një mund tjetë zhur, në një mund tjetë ngrije më shkoj. Mm. Shto që tema është me gjithmen, më e rënda. Se si dhe se kam parë, shumë. Kështu që un un prit një domethën mas asaj se wow çfarë sendit më të se me gjithë mes sendit më të bom. Mm. Ata nxan si te ju atje, thëm. Shive, një pjesë e qytetit të duket të vdekët se s'ka njerëz. Një u duket shumë e zhunshme se buhet zhun, thë. Sa më bë. Edhe un për shembull do të them, jem pas asaj se do të jetë shumë kiet të dëgjohet, po në një herë për shembull, si në atë rast mendoj që ishte e rëndësishme që janë aty. Aty, po. Ma mirë tjene të bëjnë zhrumë, se sa mos jenë. Dhe të thomë diqka, se veç pak du të nalën të kjoj momenti afirmativ. Sa në zanë në që e kalonë gjimnazën edhe nuk i shef askush? kush? Ka me sh... t'i Edhe unë ka shumë që nuk shaf. Edhe... Ka rast për shumë unë fund të jemrin dhe e shaf në, në të tabloja. Edhe më vjen keq për, për mundësit voglas, bëgjit me ndë njësë ka mundësi. Shemë usë unë, gjithë dënë zanës në gjithë dëmë ledhje, më shënime, apo unë jëmë që më evidencën, edhe i di gjithë e më jo përmenë mm -hmm. shpo i di e të ratë në zanës, vëzhen ndodhë, në vitë katër, në fund, ta bëj bashk, kjo në zanës këtë e ka ratë, ose kjo e i rikëti në zanës jashtë. Mm -hmm. Edhe pse është paku shumë në mëri në zanës, po imagino ka qenë shumë, shumë a shumë, për prap, edhe, jam kontakt me atë se, se, sh sh Shkurt është Jo gjithë në zënësit ka mundësi të jemë pjese e klubit letrar, jo unë kam pre mundësi të shkoj në përflasa dhe të, të promovojnë në një ide ose të flasë për në një tem aktuale, zakonisht për temat e dhe unës në internet, mm -hmm. për shumë dhe jashtë në cenë, që për hevë folet, po kam ka, ka, ka mundësi të më që të kaloj në zënësi pa, pa marë një, një loja firmimi pa u pa, pa, realishtë. Mm -hmm. Unë desha të pys, Valja, se përket uh, qështjes të nëzënzve në për gjimnazë, tash më kujtohet atë kur kishim ne klubin letrar, kur mm -hmm. bëheshim më thon aktivitete, gjithmonë në gjimnaze ka disa njerëz të cilët ë uh, duket që në adoleshencë që duan bëjnë më shumë gjëra. Do të merrem aktivitete më shumë. Edhe ka njerëz që janë pak më të stepu që nuk tërhiqen ndoshta prej kësaj. ë uh, Ash rrit numri i arritet apo apo zvoglohet numri i nxënësve të cilët ë uh, marrin pjesë, duan të marrin në aktivitete të tilla apo është një lloj stagnimi ose një rënje? Unë mendoj që është rrit. Ndoshta jo, ndoshta konkretisht për klubin letrar, për dramën, për uh, leximin, por në përgjithësi domethënë ka punuar edhe në filozofi punojnë shumë nxënësit. Mm. Dhe më thënë, uh, edhe ju e keni përvoj më duket me atë pjesë, edhe uh, më duket di ka pas këtë në këni qender për, për të rinjë, për disa trajnime që në zritë e jonë shkonin atje, nuk di si, si është ma jo pjesë, po Uh, është më e lehtë për rekrutim, për shembull, çdo fër... ide shkon shkon më lehtë. Po them me këtë Erasmusin që kemi punu këto këto vitet e fundit, domethënë mbasi u kthy, mbasi u shpall pandemia që mund të udhtohet, uh, llogarit për shembull që plot nxanës për i kërçove kanë udhtuar. Ja shtetit sa të motivojnë këthe. Mm -hmm. Plot kanë taku në zanës tjerë, të vendeve tjera dhe janë kthyer me idenë po dhe ata si ne. Thënë në kuptimin që nuk është ku shet di çfarë dallimi i një nxënësi për kërqohet, një për çove dhe një nxënësi për kuin për portugalisë edhe vesoni në na çfarë kanë punu për atë javë kanë dalë të njëjtë me atë çfarë kanë dhënë me atë çfarë kanë marrë. Kështu që ka edhe cilësi të reja që fitojnë tani nxënësit me këto mundësi të reja Po unë jam fanatik e klubit letrar, sa ajo at pjesë do të ajo është zemra e, e apo me cinë folim këtë ditë par dje, ndo është ta në uftim, qëfar do isha në që se zdo isha psikologi? <laughs> qëfar, <laughs> e? <laughs> Farmacis dhe për ditë e mi, për nuk, nuk do isha në unë un, un, me një herë vëra po vatë tomë profesoresh e letërësis botërëve. po përse, nuk ka lëndë më të mirë. Besoj unë. Po tash. Sa unë kam pas atë nxitim për çën mjek, po dola komplet e kundër ta diçka. Po shi, domethënë ilaç mund të jetë shumë sende, mund të jetë fjalë. Ësakt, po. Ja ton, e rëndish më, më, më shtam mjekum Ana tregon pak për këtë shoqatën psike. <laughs> piku, <emili, laughs> piku e mri, piku po. Ehm, um, psike, domethënë kjo këtu ku jemi ke hapësirat e shumë formale që bët. këtu, do të thonë ku jemi, të, po, psikeja është një shoqatë për um, psikolog dhe psikoterapist uh, në Kërçov. Unë kam këtë shoqat bashkë me kolegjet e mia, e shoqjet e mia, edhe emri psikeja si çdo gjë me kur jam unë përfshim e ka ardhur me me brainstorming fillimisht edhe me vota. Mm -hmm. Ka pas ka pas ka pas propozim të quhet uh, holizëm. Mm. Edhe Laura Pels. Mm. Uh, okay. Eh, më duket se jemi bu pak nostalgjik. <laughs> po psikeja, psikeja fitoi. ë uh, si fjalë më ma e madhe. Mhm. Mm edhe ë uh, në malish kontrolluam, është i diçka me emën të till. ë uh, është psike, është psikeja, do të diçka një element uh, mm -hmm. dallues. -hmm. prej uh, prej shoqatave të tjera. Është e çuditshme të të marrësh vesh sa shumë shoqata ka të regjistrueme. për edhe plot, do të thon kishte me si psikika, psikika, psika, mm uh -hmm. -huh. ishin gjithë atë zona. Mm uh -hmm. -huh. Uh -huh. për për, më përhe, më pëlqen ku mbarojnë fjalët me dizanore. <laughs> Apo Eja, për me diftongje. A pse Qëfar është kuptimi i sakti psikijas? Psikija nga fjallë psikologi, psikoshpirt? Shpirt. Okay. Shpirt. Okay. Nice. Yes psikologi, studimi i shpirtit. Edhe psikia si pasqyra. Se pasqyra? Aty është shpirti. Ah, okay. ah po. Po. E shohim, e shohim shpirtin ton. Po vana ti ndër të tjera edhe psikoterapiste. Ja. jam psikoterapist. Oh. Po. <laughs> Sot as pjesën e lirit pedagogjisë e e kaluam. Se liri është e kanë filluar, dedin kanë filluar të punojnë si arsimtarë. I është pedagog. Jo, nuk kam të gjohë. E, ta shë të gjohë. Ku puno? Në shkup, në një shkollë. Privat. Privat. E dhe e si profesor i letërësis? Po, i gjuhës qime të letërësis. Do bëjmë të qëka të vashkët klubi letërar me klubi të tënë? Po ta bëjmë njërë klubin atje të kumë dhe të mund të bëjmë, mund të bëjmë të shka të shopi. Se eksperiencëa ime është që interesi për letërsinë, për artin është i vakët, nëse mund ta them. Do të thotë ashtu edhe grupi i nxënësve që ka mund në që i ligjëroj ashtu më karakteristikë. Por ndoshta ato duhet edhe kohëndesin ko. si prezencë. Nuk kanë nuk kanë këto sende gjithmonë si përfaqje. Kush ka prit për aty ne? Mm. ata çfarë kanë shkrimtar preferuar? Ose çfarë kanë lexuar? Nuk është se <laughs> <ziqa laughs> nuk kanë se prezencë jote të mbjellë interesin atje. Shpresoj, shpresoj. Jam kam atje një klub, është Creative Writing and Reading Club. Shkrim kreativ dhe ledzim. Edhe jemi gjithse bashkë me mukë 5 vetë aty, edhe aty e shumë eksperiencë e bukur, me të eksperiencë e kënshme, edhe ledzojmë, përgatisim klube libri të bëjmë, gjdo mm -hmm. muaj, nga një libër, i analizojmë vej, pra të shkruajmë vetë vetë jo. Ka pas, ka pas edhe në kërqof një klub libri. Ja shta shkollës, po mm -hmm. me pandemi në mbyll, do thonë ata të kishin program shumë të mirë, një herë në muaj jepeshte një libër, lexohesh, e lexonin edhe mblidheshin, e prezantonin. Ka qenë një formule njëjtë një në Strup, në Korçov, në Dibër. E shefe, është më ndaj është prandaj po them, edhe këtë që duket sikur është e vakët, është e çuditshme sa se a nuk duken. Ëm uh, jemi në mendsin që ma shumë merë, ma shumë merë mendje, më shumë merr më shumë merr vëmendje këto janë estetika, pamja jashtë me dasma, <laughs> spektakli, Ede, spektakli, e, shumë, The show. Pa. Por ama ah. po ta shohish domethënë art ka, aq sa mm -hmm. duhet të Nuk është ajo. Nuk shkon me zor ajo. Që ti um shtja shumë, ne ai ka pak. Po po çik të shpreh ti ti thon, kështu ai ka është pak shumë. Ma gjen vënë në valë. Ja gjen pa. I jeni të fol për psikoterapinë. Okej. Okay. Do me thëmë, sa se na u kolë këtë? se mos në asë murish. uh, sa sa kohë ke e valë që merësh me psikoterapin? e diplomuar jam prej 2014-tën. Dhe më thon prej 14 tën jam e certifikuar si psikoterapiste e Institutit Gestalt të Shkupit, dhe më thon është një program studimor të e serios, i akreditu, diploma është evropiane. Uh, bëra një paus pas i diplomova, Selinda linda i ka anin, <laughs> e dhe u këse ava shpit. është diçka që punoj pas diteve, ashtu ka qenë dërita një, edhe punoj për dit. Uh, Filimisht punoja me qëfar dhe qoft loj populate që kishte nevoj, me kalimin e kohës, me atë që edhe koleget e mija dhe shëtjet e mija janë përcaktuar për punën me fëmi, së so fund me fëmi, me fëmi nuk kam punu ma. Mm -hmm. Në të një adresoj të qëfar ka kërkes të unë, i adresoj të, të linë mira, po bendoj që edhe nuk po kërkojnë më për, rralë më nga që e dinë se sa jo punon me me, me fëmit. E tani kjo është zyra ku jemi këtë, ka një një vjetë gjysëm që e kam këtë zyran, sepse fillëm ishë punuat të spitali, e, e, kisha ambientin atje, edhe me pandemin njështë nuk vinin të spitali. Ishte shumë e rezikshme, po edhe e, dhoma e psikologve edhe ndaloj të punuat. Mendoj, kishte, si pas regullave mos punohet balë për balë, kam punu online disa kohë dhe pastaj kur uh, u riktheva më, u riktheva me me hapësirat e shoqatës, do ta nisëm shoqat me hapësirat e zyrës time. Kështu që kam klient prej Kërçove, Gjysmat, Gjysmat jo, dhe më thonë regjoni Gustivar, Tetov, Struk, oh. Kërën on edhe, online më mërë mërë. Më online, më. punë pra ta që janë pak më larkë, po. Mm -hmm. Edhe që janë, që janë një shtetit. Ashtë kjo një punë që të përmbush? Shumë. Pse? Të <laughs> Cili aspekti kësa e të përmbush? Cila e psikoterapisë, ose e profesionin në tërsi të përmbush? Iku kapiteni. <laughs> e gjitha. Më, pëlqen ajo që farë, më pëlqen të jem në kontakt të tijil me dikë. Uh, kam kureshtje për, për jetën e ati një një rju që vendos të ndaj me kam dhemshurin, me ndoj, kam interesimin e duhur. Më pëlqenë. Ma me të jatë pëlqen. kë, pëse ti ke zgjedhur bashkë? Po, unë... <laughs> Nuk e... <laughs> se ti se shpesh më duket shumë nyje ka... Hmm. Sikur një rju në vetë tash personalisht edhe unë, shumë një e kom pabes, edhe vala edhe regullisht i shef një edhe të tjerit edhe mendoj se psikoterapia tjep një ti mëson ata trikat se si zgjidhen ata nyjet ku ti prekish mm. si o lidh uh, korda me korda si të shtemin në kërqovë ose toja me toja edhe mendoj se atë mu aj aspekt me tërhoqe edhe pse në gjimnaz valen sigurisht e kom pas në inspirim për për ta zgjedhë këtu. Un jam të njëjtë institut në edukim. Po shumë është shumë është dhe interesant psikoterapia. Sa so un gjithmonë e kam pasi art of living. Tan mm -hmm. tani ta kur fole dhe më më kujto ka një nuk e më ken Evans një terapist që mm -hmm. unë kam taku gjatë edukimit tim dhe më kujtu fjale e ti që terapistët duhet gjenë një të reja to set people free. Mm -hmm. Terapistët duhet gjenë një të reja ti lirojnë, ti qlirojnë njëzit. Ta bëjnë jetën ma tjetër shumë. Fikës të është se e, edhe unë në alë poshtë me këtë sen, me rëmë kohë në funit se ishim në kruj në, në vizitë ja dhe në kaluar. Në pashë përta. Edhe kënaqim. ishim fillimisht ishte muzeu i Skënderbeut të kalaj krujës edhe What ishte shumë shumë e dukshme tema e liris. Mm. Pastaj shkum në alë shkum sëri saltë të këthe e tylbja. Punë edhe atë e prejetoha si një temë bliria. Se sa do ku ata mendoj, ata u thë qofshin fetare, ose si do qofë mendoj se e kanë të njëtin që lënë të të lirojnë për diçka. qka. Ja. Mm, spirituale, po. E, e ke pas me të gjithmonë këtë pjesë ti. <laughs> po, po edhe pas ta kur eshtova dhe kete momentin e psikoterapisë, mendoj se edhe psikoterapia që lim ka një farë lirije po që farë lirije do kështë thonë, ti për qka Kur o provon Ai më vjen më një më erdhi ndërmend ajo um, uh, Luis Glück, që thot, botën e shohim një herë, kur jemi fëmijë. Edhe pas asaj gjithçka është më një kujtim. Po, për asaj, i çfarë ka, çfarë ka ndodhur, çfarë s'kemi kuptuar, çfarë kemi lënë brapa, çfarë ka ndodhur. Dhe një mundësi për tu luajtë edhe një herë. Mhm. Mm Edhe dhe në gestalt më ka pëlqyer edhe kur isha në studime, për shembull, kur kam studiu uh, psikologji, psikoterapinë më vonë kam njohur edhe më ka pëlqyer principi që të kaluarën nuk mund ta ndrojmë, por mund ta ndrojmë perceptimin për ta. Më, më ka dhënë shumë siguri, më ka dhënë një mundësi. Mhm. Mm -hmm. Sigur që unë jam këtu të kalu, kalu me stime dhe këtë jam vazhdimisht, ndë njëra që jam best pak më gjatë, ndë njëra mm -hmm. vima shpetë, Mm -hmm. Po edhe mbart me vete. Më duke shumë uh, psikoterapia, si profesion të në atë aspektin që i ndihmon njëzët të, të tjerë, që ti zgjidhin, ti zgjidhin ato nyjet që i kam përshemë, më duke shumë një, uh, si kur kërkon, disi nëse nuk njëri unë atyushë nuk është empatik, kërkon që të kultivosh një lojë empatie tjetër ndaj uh, njëriutë, në esencë, jo individit konkretisht, por njeriu të qenies njerëzore. Ëm duket sikur të jap një botë kuptim komplet të ri për uh, potencialin njerëzor. Shohësh njerëz të cilët vuajnë nga rrethana të ndryshme të jetës, nga mentalitete ndryshme të tjera dhe ti disi i çliron ose ndihmon të çlirohen në një njëkohësisht edhe mëson, se kanë përshtypjen se është edhe një proces mësimi. Kjo pra është arritës për, për, të dyja palët. Psikoterapia është shumë e gjallë, shumë organike, ë terapisti nuk, nuk është një lloj, do të thënë, nuk është diçka e kryer e mbaruar, është instrument ka veten. Është në shumë drejtime shkon. Është shumë e pasur. Ja sugjeroj njerëzve të tjerë. Ë? Se un jam këtu i vetëm që jam komplet profesion tjetër, por a do të sugjeroj njerëzve të tjerë për shemb psikoterapinë? Dhe çfarë do, do ju sugjeroj? Psikologëve për... do sugjeroja ta të edukohen në drejtim, li, uh, njërzve tjirë që duan të funojnë me vetën, doa sugjeroja shumë. Okay. Për një, për një jetë matë të tërë, për një, për një qasje matë madhe në, në mendjen tonë, në emocionet tonë, në, në pavedjen tonë. Mm -hmm. Ka shumë atë. Për... Edhe cilat me nënë që janë momentet më të bukur atë për ty si psikoterapiste, për edhe si psikologe, psikologe pëse jo, Uh, Djalë i mu më rëzit me ndonë që dhëtë të më barohen. Qa është përnda? <laughs> <laughs> uh, Cilë të gjemë? Po në shpavit në presisht e dhe ma tjetër. Do këshë mund në presisht e dhe ma tjetër. Që të më rëzit këto. Uh, ata momente që ti do t'i quaj si më të vlefshme të për ty. Jo konkretisht me momente konkrete, po ndoshta ndryshimet që pasojnë njerëzit ose cilat janë ato momentet që uh, ty realisht të, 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 mbushin si individ. Po psikoterapia është proces. Në radhë parë dhe kur themi proces kemi thënë shumë. Ëh, uh, po kjo fjala ndryshim që përmend ndryshimi ë uh, merret si një si indikator, domethënë në, në psikoterapi, nëse ka ndryshim ose unë ndiej se kam ndryshim, në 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 çfarë do të thotë niveli, domethënë pasi kam kryer një proces mjekor ose një, takim ose një seancë, ajo është një indikator se un kam qenë në kontakt me dikë. si uh, si dy njerëz. ë hmm. uh, si dy njerëz në jemi taku në një vend të sigurt për të dy. Dhe ndryshimi që ndjejun dhe ndryshimi që ndjen klienti është një, është indikator se ka ndodh ky takim. Ai nuk ndodhi shpesh takime, ne mendojmë që takojmë me njerëzit, por nuk shefemi vërtet. Në terapi shefemi. A mendon se është A mendon se është e vështirë që të bëhet ky takimi që thua mes njerëzve, takimi sincer, i sinqert i vërtet mes njerëzve. Çfarë nuk kupton fillimisht? Edhe është e vështirë që të bëhet në përditshmërinë tonë. Po takimi që të ndodhi, duhet jemi të hapur të ndodhi. Do se kemi guximin. A jemi këtu ku themi që jemi ilire. <gjubi> a e, që kishtë e një kur takohen dy vetë, takohen -ve, kohen gjasht vetë, dhe fa. Pe, <gjubi> A e, që jemi, a e që mendojmë se jemi, mm. dhe a e që shëfë qitri se jemi. Mm -hmm. Mm -hmm. E komplikë me gjithë të Jo, kjo i ashtë psikoterapisë që e thashtë të nejnë, kjo një ushtrim që e punë me në zansit. Një sen që e përmende që me se realisht nën kupton edhe një pikë klisheave kur vjen puna për psikoterapinë është rikthimi te familja. Po. Po shumë procesi i bukur edhe po ti ke punë me klienta. Realisht edhe me rashmat për 2014. Ëm um, Pyetja që duhet ta parashtroj është a gjithë patologjitë më duken e kanë burimin lart poshtë në, në fëmijë. dhe prej punës që e bën ti ndodh shpesh, po thuaj se në sa rasteve do kishe thon ti se duhet të ktheheni atje. Shifni se çfarë ka ndodhur se normalisht on menti <coughs> nuk e shërbesi të gatshme këtë informat, kupton që duhet të atje. Po ne vet kthehemi atje. Mm Për -hmm. të gjitha rastet kat. Na u kthy dhe një fëmijë këtu. <laughs> Ajo është e, e bukur terapisti që nuk ka kur gjë të gatshme. Duhet të krijohet bashkë me klientin. Ëh. Mm -hmm. Edhe në çës se është ëh mjaftueshëm e sigurt hapësira klienti do shkoj atje ku do shkoj. Po çfarë bën terapisti, shumë e di po. E bën në kuadër të Qëfar bën terapisti, qëfar qasje ka ndaj klientit, se zakonisht perceptimi është se terapisti është si një prift modern, si një hoqë, të themë, ose... <gjubi> <gjubi> një, par që... Ajo parë që të gjëjë shumë të përsa. Që është një kritike, <gjubi> Michel Foucault e bën një kritikë, të anëse, terapistat janë prift rinë të rinjë. <gjubi> Ajo ka bëhë po, shumë kritikë, ka përshë po, dhëse. Shumë e <gjubi> bukur është këtë që dhëtë merët parasë, shumë në sistojtë shifet kjo edhe njerë. Po, ku dalon rulli terapistit në këtë rastë? Unë kjo që folë sot këtu është të si gestalt të terapista, jo është modaliteti imë, për atë jam e, e trajnuar, edukuar, qëtifikuar. Që e, farë bënë terapisti e ti e ofronë vetën si instrument bashkë të kalojnë me klientin në pra për atë që farë ajë Edhe mundëson mundëson klimën e duhur që klienti të shkoj aty ku ka nevoj edhe Këtë të ndohë dhe shërimi. Të me thonë të ndihë, mi aftu shumë bështetja. <laughs> I le <lë> vizë shumë. <laughs> Saj bështirë sa, sa më, sa mund më të jetë valë për një fëmijë këshu të rrimë, për shumë një orë, ndë një vendë, <laughs> nduk e folë, për të... Ndë <laughs> është një fazë interesantë e jetë. Se <laughs> më mërtë edhe një pytja, Valla. A nuk është qëllime të bëmi këtë fëmijë në fund të fundit? <laughs> Qëllimi është të bëjmë ai që jemi. Po. To become what we are. Mhm. Mm Sa e vështirë është kjo? Të jetë. E, vështirës për shumë arsi, e këptanë se ne, ne, lindim si kryesat të cilat janë në homeostas, në shumë kontakt me vetën e tyre, dhe gjatë rrugës kuptojmë, detyrohemi, mësoj manipulimet, heqim dorë, prej nevojave tona, Uh, që mos humbim dashurin. Mm. një histori dashurin. <laughs> në thonë të. Uh, qëfar mund tjetë këta gjëra që në ndikojnë për shemë që në largohin nga jo vetja jo në që thejnë po, për shumë, ja, për shumë, për momentin kam edhe përse gjallim është ti masë dhe këtu ka artë në dëshirën e vete po, e për këti për të ndetë të i kërkojt një për po. Mm. Edhe ndë njëherë, për shtatemi ndë njëherë jo, ndë njëherë për shtatemi atë shumë sa bëhet forma, um, bëhet rigjide dhe mbesim në atë për shtatje. Dhe nuk kalojmë, nuk themi të jona, të uh, autentikja, të rruga jonë. është shumë të me madhe kjo, shumë me me irë. Po, qëfar gjithë shka mund të ndikoj, gjithë shka mund të ndikoj. Uh, si dhe mos të silat nuk kanë pas një lëj artikulimi, që nuk kanë një narrativ bashkë kërë ndodhin si që janë trauma, për shumë. A me ndonë se perceptimi, i, se me që jemi të këtu trauma, shumë herë, unë e kam për se, kjo është dishka më duke se që i kemi folë një herë edhe në alsat, nëse kujtohet, më duke, të jemi sigur, por, uh, e kam për që është duke ndryshuar për me gjithë dhe të të egzisto një loj tendence për të tabuizuar, për të bërë tabu vizitën të psikologu, ë uh, për të kërkuar ndihmë në mbështetje, sidomos mua më, më, më intereson ë uh, për meshkujt. Se kam përshtypjen që ende ekziston te ne, që, kam për për amiziku, që e për që kam përshtypjen, por jam i që ekziston një frymë më pak klientëm, kështu. Meshkuj po, për shembull nga 10 klienta që kam në psikoterapi, ta zëm vetëm dy janë burra. ë uh, përgjithësia, domethënë për ta përgjithësia për të marrë me veten ose përgjithësia e problemeve që ndodhin më pak ka tendencë të marri burri për sipër, mashkulli, djali, si ti them, se si sa se si sa gruaja. Un punoj dhe terapi për çifte, edhe uh, punoj punohet mirë, domethënë me me të dy gjinit. S'ka fjalë ajo, po që gratë domethënë më shpejt kërkojnë ndihmë. Kjo është edhe për parësi dhe mangësi, si si çdo gjë një, çfarë është një të ngjëdhë për parësi dhe mangësi. Kjo ti gruaja është më shumë në kontakt me se me që ndodhin. Edhe po edhe më e gatshme të merret me ta. Ë mm. as kjo, po edhe as kulturologjike. Mm. pastaj edhe gruaja merr shumë përgjithësi, e kupton? Vjen në terapi në emër të familjes, ose si vjen terapi në emër të shpëtoi një, mm. një një, një një shpëtoi një një plan. Edhe mm. pastaj kuptohet, nuk mund ta bartë gjithë këtë proces vetë, nëse do të thonë, nëse procesi shkon si duhet, klienti i burrës që çdo gjë ndryshon, pastaj a mund ta ndjejë që antarët e familjes ndjeshimin që kanë ndodhur, edhe ato, domethan do punë do pu në më shumë, më shumë nivele. Hmm. Që ndryshimi ze të zej vend, edhe të integrohet, edhe se qëllimi i është që klienti të provojë në seancë në një vend shumë të sigurt, diçka të cilën ai do jetojë pastaj. Ti hmm. <ishing> <sh <olmayas> <shmem> ta bëj pastaj pjesë pa... të jetës së tij. të jetë pastaj. Ndështë këtu, këtu bilis të thua që dalohen uh, psiko, psikologët për asaj që the ti. Sepse psikoterapisti ja jep uh, lirin klientit atë, nuk e bënd të varur nga, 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 nga terapisti. Dërsa në për ato që nuk janë psikolog, ose që apëmende që pa se nuk dhja se të them, është dikush që e do lirin, edhe ti duhet këthe e është vazhdimi shtetë ata, uhum. për të marra koma, për të marra koma, pa. e që japin. Po edhe dalim do kështë atonë është se ata të diktojnë se si duhet të silë, është terapisti nuk e ka dhe të yrë më duhet. Edhe pse, për po shumë, klienti shpesh lutet për një këshi, ose lutet mm qka ti thuet, sepse është njëra ma, ma e thishe dhe është është mësuar, ti të regosh, të bëj? U mendoj këtu ka, tu, ka të si do mos me, jo të me jo në është fiksuar edhe se shko të psikologu do të marrë është këshilu me ndë se ndodhë komplet e kunder nuk merë këshil të ishtë Ajo është gënimi i parë që, që ndodhë në terapi dhe duhet të ndodhë që klienti ullët edhe pretë ti thua është çfarë do bëj ose po e tipit gishtall për shkak të frustrimit shumë i madh e klienti tregon një histori e unë duhet ta ndjek procesin ëh mm -hmm. ai pret ai komunju llafin çka më thon thon ëh mm -hmm. ëh unë do them të se si e nevozu, se të shofë se, se shqetëso është, të se nuk merë kry, më të nuk ka, nuk është i vedishën për procesin se si e mm. bartë me, me tru. Atë ka, narrativin e ka, në gjarjen ka. Për kjetë desha shtu kur përmene për, për burrat, me se edhe gati shmëria për të pa plagët ose dhimbjet është ma e vogër të burrat. Do kisha thonë shkaku se është një moment brishtësie është një moment të qenurit vulnerabël nuk nuk ka oh, nuk e një moment dobësi edhe mendoj se thjesht ta vendosh ti veten të të shohësh dikush në atë pozitë është shumë kundër asaj se si duhet të jetë një burr. si, si duhet të jetë një burr uh, i i patjen i pa tër. Po, po, po. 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 Po, ja po shumë djalin që rris edhe është në shtëpi për herë nuk është e pranueshme atë çaj ajo. Mhm. Mm -hmm. Edhe po këto jemi të ndjekim. shumë nuk <laughs> është aktive, është aktuale tema, duhet të qaj, ose nuk duhet të qaj, kërë kam rrëjt i shka. Pa, pa duhet edhe... të qaj, si pas të... Po, unë të sem të qaj, dhe <laughs> rrëjt me kritikën se i bëjt një si qara mana, po të një, i bëjt një... <laughs> <laughs> me gjithatë, unë besoj se egziston uh... Unë besoj se kjo është një proces i gjatë uh, kulturor që ka ndodhur. Dhe kjo lidhet pas edhe me temat që janë shumë aktuale, sot si domos në botën perëndimore, që ndoshta ende s'na kanë prekur as fuqishëm, sa e kanë prekur Amerikën, në Europën këto. Uh, kjo idea e uh, si duhet të jetë një mashkull, si duhet të jetë një grua e, e gjithë këto këto rrymat që janë duke u, që janë përhap shumë në për, në për botë. Punohet në në edukatë qytetare këtë temë. Në identitetin, mm. Në edukata qytetare në klasat e 9-ta është pjesë obligative çdo plan programi për fillorista edhe tema e parë është identiteti. Për këtë jam e informuar se <laughs> e kam punu vetë, do të them, dorat sakun e hapen dile, a, mendoj është një temë shumë e, e gjallë edhe edhe në Maqedoni dhe ndërasimtarë si e punojmë, si e presin, si i reagojnë, a kanë dyshime, dhe më tanë, që, si kur po plasojmë në një, në një ide, tre. Ta një më kujtu, me që edhe u i është këtu, kur, se ne kërë punojmë këtë tema, unë kam botë tanime për shumë për këtë edukatën qytetare dhe, Kemi thënë që fëmijëve për shembull gjatë rritjes nuk është se duhet ju thuhet kjo lojë për këtë, kjo lojë për atë mos kanë mos kanë tipare lojrat. Edhe edhe kur ndodhte që në fakt Ujkani ishte i vogël edhe i vogël kishte lë një rendor me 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 manikyr të imin. E, e kishte bë vet. E kishte pa sigurisht kishte provu edhe shkathcina mund ta bëj ngjyrën. Edhe mm -hmm. unë nuk e dhe, prisha. E, e lash si si kishte bë. Dhe shkom te Stemplay, e dini këndi lojrave. Mm -hmm. Edhe shaf nuk lumë të asni me djallin tim. Edhe nuk e kuptoj një pëse. Pre djemëve. Ka nuk e besoj se e mba në mërën ishte me shumë i vogër. Edhe unë nuk e kyç një, ki provonte, nuk e kyç një në loj, ki provonte. Edhe unë shkoha të shaf. si në onë. Qa ndodhë, edhe sa pëse nuk e do një kitë, edhe atëhere kuptova se E talë një në nuk e donin që e ka dorën e lume me manikyr pink. Kështu -hmm. që këto temat e gjinis janë aktive, ndështë nuk artikulohen, po në nivel të një gajlje, nuk e disi të them, në një nivel të një dyshimi, nuk përmenden në shtëpi, po është pa mirë përmenden, se <laughs> sa mos përmenden. Shumë është, shumë, shumë është interesant se qëfar cikli është kjo që e përmendit. Për shemë, janë disa fëmi që janë rritur në një mënyrë të caktuar që është bartur tradicionalisht do shtaj prej familjes që me manikyr, me shkujt edhin njëm të asesi nuk bëhen të themi uh, pas e shkojnë luajnë me fëmi të thjerë atë që mund të a këtë luj për shemë do me, një thua me manikyr unë ka ndodhë për shemë për pas e vetë mi për as një tjetër gjallim nuk mund të shte të luaj përvecë asaj se i thanat apse ti kje dërën kështë të, të lujerë edhe e përjashtun shoqëria. Mm. Për një arsye, ata sh ti si njëri, për, si fëmijë, por si njëri që në një nivel edhe më të pjekur besoj e njëta funksionon thjesht pak më ndryshe, ti ë uh, refuzohesh nga një grup shoqëror, nga një shoqëri dhe ti tash detyrohesh që o do lësh diçka të jotën, do ndrydhish. Do ndrydhish diçka të që të mund të përshtatesh uh, nga ky me këtë grup shoqëror ose me me shoqërinë të tërësi ose do bësh rebel, do refuzosh totalisht. Po, është shumë se ndelim në emër të timit pranueshmë, mm. në fakt. Këtu mund të jet më e dukshme dhe bësh sa sakrifica më e madhe e jetës. Un, un kam punoj me klienta, domethënë, ë uh, me tema të tilla gjinore që sillin, po them gjeru është, sitem, vazhdimisht është si them vazhdimisht presinë shpritet diçka tonë ta ta flijojmë ka të talim, po tani ne nuk do përgjigjemi mm. të gjithë pritjeve. Po, pa, patjetër. Psikoterapia do kisha thonë është fix recollection e gjithë tinë pjesëve që. Sidomos, po, sidomos kjo është terapia, po gjithë terapit në fakt e e potencojnë këtë të në njëri u dhe thënë, me gjitha identitetet e ti, me gjithë që fari ka ndodhur, gjithë shka që ka egzistuar, dikur ka të dritë egzistu i pra, nuk është e përja shtuar. Mm -hmm. Mm -hmm. një një artikull fal para disa ditëve ku uh, po tregonte për të qeshur laughing edhe po thoshte që fëmijët që eshin te në përgjithësi qeshin të 200 herë në ditë edhe unë e kam dëgjuar të rriturit <laughs> 15 herë në ditë mesatarja e... E është etash unë po mendojë çfarë ush që na mungon neve si të rritur njerëzve si të rritur që i pengon që ata të mund ta përjetojnë gëzimin e jetës, sepse me gjithësi e qeshura është një reagim nga diçka pozitive që të vjenë në jetë. Një pjesë e madhe kësa e thuet, se njëri u humpë një pjesë të madhe të qeshur se nuk qesh me vetën. Mm -hmm. Një, një pjesë për saj se ne nuk, nuk, nuk tisht, nuk bëjmë qef me vetën. E marim vetën shumë seriosisht. <laughs> <dhe. laughs> Unë bëtë shumë që se nuk, nuk qesh me atë që ke ka bëhu, që ke... Qëfar <laughs> <trake vë shërë. laughs> kjo? Sa i bom 7-10. <laughs> për sëtë. <laughs> ja privojmë vete, se se di, unë prapë, di ku... Um... Kolëm, më hamit të e disa minuta. Më zikë e. <laughs> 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 jo të lanë sëtë, eh? Dhe ti bujmë dhe tyrat, më hamit kemi këllë. <laughs> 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 Pas kam ngjitur. Pas ka. do e përfundojmë së shpejti. Edhe <laughs> pak. Uh, por unë këtë kisha, që më duket sikur disi e humbim këtë uh, lidhjen tonë me atë aspektin tonë fëmir, fëminor, kuriozitetin, atë, atë dashurinë për të mësuar gjëra të reja, për të okay. e duken gjërat interesante vazhdimisht. Se ne edhe kur rritemi si të pjekur prap, okay. shumë gjëra të reja mësojmë okay. vazhdimisht, por ne nuk nuk i marrim ashtu. Kur okay. okay. kur kam shkruar punimin për kreativitetin, edhe theksoj kështu fjalë për fjalë gjitha kjo që theti tani se e mm. qasja e njeriu sikur gjithçka din. Ëh. Mm. Ësht sikur gjithçka mos e zbuluar. Qasja e njeriu sikur s'ka më çfarë të mësohet. Diçka gjithçka është e zbuluar. Do të thonë kjo, kjo lloj qasje sikur Mm se shkërë që, kjo lë qasi si kur a priori e dim se si do jetë, dhe në kjo e kapacitet që e humbim të të rrim kurios, të rrim të hapur, për të qëfar do, qëfar do, qëfar do vijim. Kam një, një përvojnë shumë interesante, kur uh, gjatë pandemis e dhe izolimin që pata, shkova në fshat, të shtëpja i me lindjes, uh, me gjalentim, ja, me ujkanin, edhe isha shtatë zanë, edhe atje nuk ka asë, i zbonë, Apo, kam beta jo ja, një kohë ku kemi dal një prej ati, vërte, apo, më bërë. <laughs> Ska internet. Edhe unë aty kam ndejt, më tonë, ma shumë se sa treja. Edhe asë një ditë nuk ishte si tjetër. jam shumë një një se kësaj përvoj, dhe kur vim, kur diskutohet kjo tema, këtu gjithmonë më kujtohet, se si asë një ditë nuk njajti me asë një, edhe asë në fakt pash, as televizor pash, ka disa kaseta që Julio Iglesias, Ilisha Qili, <laughs> <laughs> po them, kjo dhe më thënë, që dojnë një pozicion që më, vinte vind të e dita, dhe më thënë, edhe pse qaj shtëpi, pi, um, qaj është, pi, qaj është tin, unë dhe gjalli ishte shumë interesante, se kësha përjetu është pi edhe ishte interesante për shemë që kur ndalemi dhe kur nuk e kemi këtë qasin, se qarë do bëj, edhe në, s'ka më çfarë bëhet. Në fakt ka shumë çfarë të, të bëhet. Atëherë edhe edhe kur ndodh diçka që është interesante, ti prapë ja privon vetes të drejtën që të duket interesante në këtë në në këtë formë. Nuk e ja lejon vetes që ta shijosh atë gjë ëm um, të re, atë gjë interesante që mund të të pëlqejë ti në të, të vërtetë, po thua, ah, okay. Se kam edhe në familje kam uh, njof individ të tillë, çfarë do që ah, ndodh. Ore, se ndi më interesante do. Çka është ajo? Direkte. Hmm. Do të shifët të me sirë të një. <laughs> <laughs> okay. uh, Atëherë, valë në thëmë... Ti i lirë si të kesh për që tjera, mos i në se dhe më thënë, detyra e u është të më frustroj, më uko, të më konfrontoj, edhe detyra e me është aje, ku të ne, <laughs> dhe e sa... këtë të shka të me e dhe në këtë. Jo, gjithë e sine, e shofim, e shofim, si të shka fa gjatën e prapë do jemi, ndoshta një herë pëse në shkup, të Te studioja jon aty. Vazhdisht ta diçka se do mesi me rak nëse nuk e tham. Ja. Uh, para një periudhe po lexoja kështu fliste Zarathustra të Nietzsche ose ashtu fliste, se di se ashtu. Kështu fl kështu fliste, kështu <laughs> kështu <laughs> ashtu. Nuk i keni zgjidhur ana këtë. <laughs> po, do do të diskutojmë, po kshtu, ishte e përshkruante procesin se se kalon një individ, është se kalon tre metamorfoza. E para është ë uh, është deve. U, uh, e që bëhet Luani, thonë. Po. Edhe është ka qift nga rkohet me peshët e huja me edhe gjenë kënajtësi të nga rkesët. E dyta ishte se bëhet luan, dhe me të në me thonë është procesi mm -hmm. kur hynë terapi me më mërmenja. Edhe kretë të peshët ti nisë analizojshë edhe i gjuhë për e vetës qka është kush mundet me në tregu mu se mm. -hmm. si duhet jetoj. Edhe treta është bëhet si fmi. Mm -hmm. është në gjendje të rikrioj perceptimin e vetë për botën. A e ka fjallën ma shumë për vlerë, a ludon, pa shumë Gjashëm e për... se gishtalti, si e shef, për... individin e shëndosh. Do me thonë, gjdo, gjdo dit, gjdo situato është të re, prej gjdo se endi ka diqka tre që mund shifet. Edhe unë, shpesher, e kemi besidu këtë po edhe qëndrimi jo në kërqovë, ala është. Te jetë një, <laughs> <laughs> një temë kontraverse. <laughs> po është një <i> temë kontraverse. <laughs> <laughs> dhe, dhe të pada i arsia. Unë kam thënë një që unë rritë të tiru kujtimet, Kam ti një person po dish të them, u bë ti vetë pikrisht atë pjesë që di unë përmendë të zaratruse se ne duka se kur e di gjithën. Po. Po edhe unë mora aty për aty të, të libra që kam duash po ishte shumë e bukur se si e përshkruan se fundi është fmi për Nietzsche. Ëh. Ëh nuk në përpushmërinë e kësaj që që më që më pyetën më un pëlqen ka pak paradokset. Mhm. Mm -hmm. që, që ne kjo ndoshta është një paradoks që ti on rri këtu. Ndoshta vetë jeta është një paradoks <laughs> i <laughs> madh. <laughs> ndoshta e madh. Ndryshimi është paradoksal, pra të e di. Fix. Okej. Okay. Love it. Okay. Love it Lira. Love <laughs> it Lira. Do do ta bëjmë. Mira, love it Lira, <laughs> do të mira. Do do ta bëjmë një përmbledhje në fund, pas një periudhe kështu të bëjmë disa episode, do <laughs> ta bëjmë <laughs> një përmbledhje gjithë njerëzit të thonë kështu love it Lira, love it Lira, ndonjë dhe ta bëjmë ashtu. Mm -hmm. Që që Vaj, mund të thuesh lutëm për kamerën Laf lira Si këtë të palban një radim Laf lira E që kështë ishte shumë kënajtësi me të vërtet Erdh ujku Kjo uka Ishte shumë kënajtësi Dhe shpesojt kemi mundësin të klasim për sëri Edhe, unë falim dhe shumë Unë djeva shumë e ndërume Dhe kur më shkryte Edhe gjithë që nuk mund është atë vi kisha idenë se thash okay do vinë djem prapë në Kërçov. Edhe po mos vija do më mbetë se nuk se nuk nuk ja dha shancën vetes. Mm. Për vete ku marr Po i drejt. Po shive, ishte ashtu uh, trip down memory lane this <laughs> thing ishte rikuituam. <laughs> si duket edhe ju i runi kujtimet. Jo që kanë pozicionin ti mbaj. Po ja. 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 Lafë të lira Si dush, mamit Lafë të lira okay. Let's go <laughs> <You're on. Nice. laughs> Ok uh, Shifë e mi në episodin tjetër Falem që e ndoqët Dhe uh, unë un doja E do e shkru e mërin të ndo datën Aty ta e muri i famës Aty që e këmë Ti për në, shkrim. në shkrimi kërë të vishë <laughs> e tjetër Në regu shumë Falem deri shum. të njërë dhe e, Bravo Uklanë. Për i gjenë Për hapsirën Nuk na. Faleminderit të gjithë për hapësinë këtu se e rimodeluam oh, këtë vendin <laughs> Për hapësinë në eter. Po, në eter, ok. <laughs> Mirupafshim dhe shihemi. Ciao ciao. Shihemi.